Kur i kthem në studiot e nderuar shikues, ju paralajmërova në më parë që do flasim për një sport mjaft të dashur, e sidomos kur jemi në këtë sezon të dimrit. Secilin nga ne na shkon mendja të i kalojmë diku pushimet ku ka dëbor, por edhe nëse dimë edhe me skiju. Këtë temë do e diskutojmë me të ftuarin për sa zotrim Milaim Kelmendi, kryetari Federatës Skitare të Kosovës. Përshëndetje, mirëserdhe Milaim. Përshëndetje juve, mirësogjë, falënderit për ftesën. Je mirëseardhur. Fillimisht duhet të flasim për rëndësinë e këtij lloji sporti. Po, është një sport më specifik, ka një rëndësi më të veçantë, më e mëqujt, dhe me vetë fjallin që është sport i bardhë, është i mirë. Po, sa aplikohet tek ne? Shiqo, kjo kulturë e këti sportit të këtë në Kosovë është qysh herët. Më thonë, ka fillu qysh vitet e 70-ta në bogët rrugove, se kështu me radhë Brezovica, tash i jënë bo qendra të reja tjera dhe kështu që, më thonë, është një kulturë, jashtëzakonisht e mirë, e madhë, drejtim në këtë sport, edhe dita e ditës Po po zhvillohet, po e zhvillohet. shohim edhe interesimin e qytetarëve, jo vetëm për të kaluar në vend, por edhe në vendet e tjera më të afërta të skijimit, po kemi edhe oferta më shumë dhe mundësi për të vizituar. Absolut, po, do më thonë, kanë qenë deri tashi, me Brezovice ka pas disa telashe të vogla, jo teleferiqet, jo s'kam punu, jo bora nuk është ngjeshur me ato ratrakët, po tashi ka ndryshu situata, do më thonë, nuk është më borim vetëm Brezovica, kemi, mos të harrojmë edhe Bogën e kemi pas, do më thonë, ku ka mujtë më bu një skijim jo i madhë, një skijim pak ma i shkurt, Po, i nëse vogël, pistat po janë më të vogla, më të më shkurta. vogla, tashi kemi edhe një qendër të re, ku është bërë brëd të Në Dragoshit, Dragashtu. me teleferiqe, me skilifte, hotele, është një teren jashtëzakonisht i mirë, është për familjar, ma shumë thuje. Më thonë, prapi ka gjitha kushtet edhe për garat tona që organizojmë na, po është edhe i shumë i dashur edhe për familjarët edhe për skitarët fillestarë Po, që janë. sidomos këto 2-3 vitet e fundit është duke u preferuar shumë Absolut, brodi. absolut. Po, bile, për në gjonë, sepse në tjetër e nëndë si relief, e ka në tjetër e nëndë bjeshkë se ka bregun e djelit, Maqedonisë, Maqedoninë. e janë pëthuj se njëjtat terene. Po, dhe tek ne kjo kulturë thamë që është duke u rritur nga dita në ditë, por a të duhej që prej shkollimit, prej shkollave fillore tutje të mësohet, nga se kjo me vetë iniciativë mësohet dhe më shumë nga familjarët tek ne kanë fjalën. Po, qëtë problem, mbledhjen e fundit të bordit që e kam pas, këtë problem e kemi inicu edhe në bord që se ekziston edhe federata shkollare, më thonë pranë ministrisë që akreditohet ka ministria, ne kemi diskutu me antarët e bordit atje që të iniciojmë dhe tentojmë që në bisedojmë me federatën e shkollare, që të afusim këtë lëndë, ta fusim si lëndë, që ta kanë fëmijët për shembull një herë në javë apo një herë në dy javë, që dalin në bjeshk dhe ta provojnë këtë sport, Po, sepse paktën ti provojnë, ti po, ti shijojnë nga shijojnë, afër. sepse edhe aty tashi, sepse nga vegjëlia shifën talentat edhe Edhe është më interesi, lehtë për të mësuar, nëse absolut, mendoj. edhe është më lehtë për mësu, më thonë, qysh prej 4 vite, 5 vite edhe lartë, lirisht Kjo thunë në moshë do të Shqipëria. preferuam, Kjo nga moshë, sepse 4. nga 4, sepse 9-4 është i butë të Dhe njeriu dhe rreziku është më i madh rreziku për i sivilin. deformimit të eshnave, jo tjetër gjë. Në aspekti shëndësor, si ndikon? Për aspektin shëndetësor është, po thuj se sporti më i miri, sepse është në alësi, kjo sport bëhet Krijon dihet, adrenalin. krijon adrenalin, pa tjetër që adrenalin është një sport që bëhet në mbi 2000 metra, ku është bora më e mirë, më e madhe, normal është ari, ndrimi i rruzave të kuqe të gjakut, do të thonë është definitiv, unë mendoj që është sporti më i mirë. E kush nuk guxon të aplikojë këtë sport? Që i ndalohet në aspekti shëndësore, kam fjallën. Po mendoj që deri prej moshës fillestare kur fillon, njeri deri ti bën dikun 40-50 vjet, faktikisht edhe me 60 vjet na kemi njerëz që bëjnë këtë sport. Po zakonisht këta me probleme kardioke, këta
ata duhet me pas pak kujdes kur e arrin edhe kuptojnë që do të thonë kanë problemet me kardiovaskulare, ata duhet me pas shumë kujdes në derisa të gjejnë ku kanë të lëshën, sepse vetë ju bën alësia sepse shkon shtypja gjakut edhe janë ato gjonat që doktor Mamiri spjegojnë. Konsiderohet gjithsesi edhe sport ekstrem, cilat janë rreziqet ndaj këtij sporti? Është që kjo faktikisht është në sportet ekstreme, më thonë merë pjesë në sportet ekstreme, po këtë sport ka mundësi me bu edhe ekstrem, po edhe me bu për qef. Më thonë dihet kur e bën për qef, e bën tamam sport e familjar, po ata ekstreme, ata janë ato kërcimet me skije, rrotullimet e, më thonë, ski jumping që quim, ato janë, dhe më thonë, sporte ekstreme të rrezikshme, po edhe ato me ushtrime, dhe më thonë, gjitha bohen. Po, është edhe i kushtushëm gjithsesi, se pajisjet për cilat duhet i kemi për të shijuar, nëse më themi, dhe aplikuar këtë lloj sporte, janë është vërtet, është vërtet, po është i kushtushëm, dhe më thonë, skijat dhe teshat, dhe më thonë, fillimisht pa 700 euro nuk mundesh me fillu. Profesionale, për t'i pasur. Po flasë për profesionale, dhe më thonë, pastaj vinë hotelet, vinë biletat e teleferiqeve, me hangër, me pi, është i kushtushëm, po është një ndër sportet më të mira. Tash, skiborti më shumë po preferohet prej të rinjëve. Po, është e vërtet, kanë fillu me snowboard, tash i kanë fillu edhe klube mu formu të snowboardit, është një klub tash i veq është edhe njoftëm edhe ka bu gara dhe ka organizu gara, në prapë të themë në koordinim e Federatën Skitare të Kosovës, është Skardusi, ku vëtheqë një Lullë Gjubi dhe Renato Laci, tash i kanë fillu edhe shumë tri, dhe më thonë me marë pjesë, edhe njëkosisht ne e kemi shty tash i atë klub ma shumë, që të merë sa ma shumë tri, po njëkosisht është edhe të mboj tash në shkurt një olimpiad për tri, ku do të marën edhe snowboardista të në pjesë në atë olimpiad në Erzurum të Turqisë. Ju si federatë si po funksionane, cilat janë kushtë gjendjen që keni, sa po ju ofruan mundësi për punë, për një kosisht edhe për të tjerët, për t'ju dhe në shkollë? Ma herët kemi pas më të vërtet vështërsi pak më të noja, janë bodë lehtësime, tashi masi që qeveria, thëmë, ministria gjithësisht e sportit, e ka marë për si për dhe kemi bodë, e kemi nënshkru do memorandume, për para kemi pas projekte, e kemi pas i garë, në Minhena, apo mendoj në Gjermani, apo ku do që tjetë, është dashtë me apliku për me marë qatë fondë që në ka dashtë. Tashi e kemi bugjetin tonë, kemi në mshkru me marandumin, kemi bo kërkesin aqë sa kemi nevoj për mjete, dhe pa majnoj nuk është prape knaqshme, po e kemi një bugjet tashi ndonë prej ministrisë, dhe federata është normal të gjithësësi, dhe më thonë edhe gjdo javës dhe fund javë, imban takimet, imban sugjerimet me zveti, dhe më thonë ka ndryshime, jërë të kanë ishtë në loja. A, do të kemi do një organizem të shpejt, sëjtë përket antarë që kenim? Pa tjetër, tashi organizimi që do tjetë, dhe më thonë është gara, gara e parë që i kemi organizu është në Boge, është për ndirë të ndjerit Hajrush Dema, që ka vdik, ish kryetarit. Ajo është gara e parë që organizohet në Bug, kurse jënë tjera të gara, pastaj më Brezovice, në Brode, prapë në Bugë, e kemi edhe kampionatin botënor në St. Moritz në Zvicër, ku do të marrim pjesë si vjetë, veç që kemi do akreditimi, kemi bo pagesen, ta shi presum që ti bojmë. Dhe tjerat pagesa kemi me, aty do të marrim pjesë me Albin Tahirin, është maj miri i Kosovës, maj me qujtë. Jeton në Sloveni, po më thonë, garan, po përfason Kosovën, është jashtë zakonisht i mirë. Aty do të marrim pjesë me 5 disciplinat. Më thonë, slalom, slalom i madhë, super gjil, shem dhe kombinim. Dhe besoj që do të korrim një sukses, sepse i mirë është. Me siguri edhe është duke punuar? Absolutisht po, ka qenë përgatitje në Austri, tashi është në Itali për momentin, dhe derisa të
vjen edhe një ratë e tretë e bugjetit që e kemi, mendojmë që me qu prap në Akullnoja, në Austri, me pregadit, dhe prap njëkosisht jemi të punu edhe për Olimpiadën për të ri që e thash pak ma herët, edhe aty janë... Dhe talent të ri kemi. Absolut, absolut, dhe janë duke ardhur talent të ri, gjithë ditë. Mendoj që kushtet pak a shumë jënë të kryume për me nxjerë talenta, po, si që thash ma herët, kemi me insistu që nga shkolla fillore futet kjo sport si lëndë. Të pak të dhe cilën në edukat fizike, të mbajnë ato jo me lujtë në shkollë, me tapë, me zyzjarme, por të pak të në të dalin në teren. E, pra, këto kemi dashna me që ata si fmi me prek edhe me pa vetën, sepse aty e gjenë talentin e vetë. Thonë, nëse ka pëlqy si fmija, i do të pëlqej të njëtën. Po, nuk mund të apëlqej dhe pa posu rast të i hypë në skia, nësë më dhe themi, apo dhe të dalë në vend. Po, është e vërtet për që ta dojmë edhe me insistu për me futën në shkolla dhe me pas bile spaku një avë ose njëherë në dy avë me më dalë, me prejkë borën, me qitë skijat edhe me pa vetën se ku. A ka dhe ndishka tjetër të re dhe që ne nuk e kemi diskutuar të me shemi në fund bisedës? Në federatën tonë, po mendoj, ka shumë të reja, ka shumë risi. Jënë duke përgadit tashi dhe generatat të reja të parat që do të licencohen edhe faktikisht nuk e ceka ma heret një tashi si që se dija keni kuptu, po ka qenë edhe për mes medjave, kemi qenë edhe në media që Federata Skitare tashi është veç e pranume ndërkomtarisht, jemi FIS është ajo, thonë ajo internacionalja, ku jemi të pranume aty, dhe tashi jemi të punu në drejtim që t'i plëcojmë disa kushte dhe disa kriterit të tyneve. Jënë duke u përgadit edhe me u trajnu refert edhe trajnert edhe mësust, me qenë me licenca ndërkomtare. Me Slovenet, me Federatën Slovene, jemi shumë në bashkëpunim. Jemi bashkëpunim me Sipër, jashtëzakonisht kemi bos takime intenzive me ta. Dhe presim që në këtë vitë, në vindë dhe në licencojnë edhe trajnerët edhe mësusët edhe referët, më thonë, me licenca ndërkomtare. Kemi shumë shkolla private që janë hapur kovët fundit të skijimit, a do duhet të marrin licencën nga ju, apo si shkon, nga se jo qdo kush mund të jatë një shkollë të tjilë me që konsideruat edhe rrezik për shëndetin e fëmijëve? E vërtet është, çdo shkollë që krijohet, apo është e krijuar që ka qenë më herët, deri tashi asë një shkollë të skijimit nuk është e licencume për pas një NPEJ. Më thonë, është shkolla Dardani. Tjetër shkollë të skijimit hala nuk ka ardhë me marrë licencën, sepse është ajo Federata Skitare e Kosovës, cila ju shpërndonë licenca, normal që duhet plicojnë edhe ta disa kriterit, që ti binë certifikatat e trajnerve, mësusve, cilë ti kanë atje, ti sjellin certifikatat, ti shohëm ne, pas taj t'ja lëshojmë licencen. Kështu që unë e ju kësha preferu edhe të rive tashi edhe atyre që fillojnë këtë sport, mos të regjistrohen në për federatat, kështu fantome, cilat i kanë bu për kanë qeri për qeft vetin, po pandoj licencë të federatës skitarat Kosovës. Unë ju kësha preferu që ti zjellin ata me licencë, sepse aty do t'a mësojnë mirë skijimin dhe skijimin e mirë fillë se si duhet t'a mënë. Falenderoj shumë që ishe pjesë, Jona, dëshiroj punë të mbarë. Ju falenderit juve. Falenderit shumë.